Me forcën e pushtetit, me presionin e largimit nga puna, drejtuesit e institucioneve publike Sarandës kanë detyruar sot punonjësit civil të administratës publike të marrin rrugën për në Vlorë për të marrë pjesë në mitingun për mbylljes të Partisë Socialiste. Partia Demokratike disponon informacion të sigurt se punonjësit janë detyruar të mbushin autobuset e vendosur ENKAS në disa të shkojnë me mjetet e tyre personale në Vlorë. Më flagrant dhe i palishëm bëhet ky urdhër, kur punonjësit e administratës janë detyruar të larguar nga zyrat pa përfunduar orarin zyrtar i punës duke praktikuar detyrën shtetërore. Partia Demokratike denoncon me forcë këtë akt të paprecedent të ushtrimit të presionit ndaj administratës publike. I them sot publikisht, emër për emër, çdo drejtues institucioni në Sarandë. Në datën 26 prill do të na keni përballë dhe do të përgjigjeni personalisht për këtë që keni bërë sot dhe gjatë gjithë fushatës elektorale. Në 26 prill, Shqipëria dhe Sarandë do të shlirohen përfundimisht nga kthetrat tuaja. Në këtë verdikt do të japim qytetarët përmes votës së lirë ditën e dielë.